ju shkaktoni smundje të rënda kardiovaskulare, ju shkaktoni autizëm, ju shkaktoni depresion. Nuk ndodh kjo. Ne jemi për respektimin absolutisht të orientimit të gjithë secilit pa të që ndjehet. Edhe nuk lëvizim nga kjo, po të stimulosh dhe është ataki të mërshëm identitet dhe u bëj thirrje prindërve të denoncojnë me forcën më të madhe këto akte ndaj fëmijëve të tyre. Këto akte të një perversiteti absolut, të një dami dhe kërcënimi të madh të shtetit të fëmijëve. Hajde merrni pak shifi se çfarë sjell detrorizimi pasaj, se çfarë pasojash psikologjike kur pendohen, sepse ju jepni hormonet e njëjë seksit tjetër dhe krijoni problemet më të mëdha. Zoti Balla, keni fjalën. Të përgatitet zoti Noka. Ja kam dhënë fjalën zotit Balla, më pas. E kuptoj shumë mirë që i ka ngelur fiksimi tek festat e Partisë Socialiste, sepse ne i kemi aty të gjithë ata që e themeluan Partinë Socialiste, ata që janë ende gjallë dhe nderojmë me shumë respekt të gjithë ata të cilët e themeluan, por sot nuk jetojnë më. Fati keq i juaj është që zotria i ka përzënë të gjithë dhe nuk mundstoi asnjë prej themeluesve. I ka ngelur vetëm Tritani Shkret, të cilin e mban si relike, sepse edhe dikur Tritani e mbani mend shtoshte për Saliun, apo jo Tritan. Në thojza, faleminderit bujar. Tani, e para, çfarë piruete ishte kjo fjalë tani? E pa imagjinueshme se si mund ta dredhi burri në një moshë kaq të përparuar, brenda 72 orëve të mbaj njeriu këtë ndryshim, qëndrimi, erdhi këtu dhe tha se mbështes protestën, ndërkohë që vetë doli dhe tha protestën e organizon Edi Rama. Para 72 orëve tha këtë protestë e organizon Edi Rama sepse do të përzër investitorët. Fjalë për fjalë. Tani, o jeni trembur se ju erdhën protestuesët ke dera e partisë për cilën unë e dënoj. Kush është prapa atyre që sjellin protestues në selit e partive politike, ai nuk ja do të mirën protestës, lutem, o ti djalit, unë të kur fleti unë s'flas fare. Lutem. E ke ujë keq të tash. Po pra, e the atë, edhe ai qoftë që the ti, edhe ai qoftë që the ti, ai e ka shumë gabim. Ai e ka shumë gabim. Unë thash, kush sjell protestues në seli i partisë e ka shumë gabim. Dhe razës time ti vjen anash, po do të përgjigjem. Dhe kushdo që të çojë protestues, mbrëmtë të selia e Partisë Demokratike, par mbrëmtë të selia e Partisë Socialiste, e ka shumë gabim. Sepse fjala bie në atë seli mund qëllojnë militant të partisë tjetër dhe kjo shkon në vllapërplasje. Gjë që nuk i intereson. E dëgjova këtu zotrin që iku, vjen këtu e lëshon edhe ikën, se jo leje zhvillimi, jo është investim. Tani, ka një ligj për investime strategjike. Kush ka qenë arsye e ligjit për investime strategjike? Që investitorin ti garantojë që kur vjen në Shqipëri, blen një tokë
dhe në atë tokë do të investoj, është shteti garanti. Kush e mban historinë, po të lutem tash. Po të lutem se ti i di më mirë se unë tash. Të lutem, i di më mirë se unë, këtë e di. Po e di pra që ti e di më mirë se unë. Tani, të lutem. Erdhi Klab Medi 20 e kusur vite më parë. E kam takuar djali i Giscard d'Estaing, ja kam harruar emrin, po mbi emrin e mbaj më mirë. E kam takuar para 20 vitesh. Dhe më tregoi një histori që mund ta ndaj me ju sot. Erdhëm thatë investojmë në Shqipëri. Negociuam me një palë pronar. Bëm marrëveshjen me ata pronar. Pas disa ditësh na erdhën një palë pronar tjetër. Bëm dhe një marrëveshje me ata pronar të tjerë. Dhe pas disa ditësh, pasi kishim 2 marrëveshje me 2 palë pronar, na erdhën dhe 4 palë pronar të tjerë. Historia e dini, investimi nuk u bë. Në rastin në fjalë, investitorët nga Katari kanë investuar deri më sot $225 milion pagesën dhe kanë blerë tokën. Me ligjin e investimeve strategjike, shteti është garanti që çfarëdo që të ndodhi dhe e nxis pagun bëj detyrën, e mbështes pagun bëj detyrën, ti shkoj deri në fund kush e ka ndyrë veten dhe kush i ka ndyrë letrat e prona, por investitori që ka dhënë $225 milion ka garanci shtetin shqiptar. Kështu thot ligji investime strategjike. Kush ka 2 parement. Dhe këtu është i gjithë historia. 2, edhe se për gjithë këta vëllezërit e mi musliman që janë shqetësuar, që vinë na kanë ardhur nga Izraeli, unë nuk di që Katari dhe Izraeli janë 2 vende të njëjta, janë të ndryshme për shumë arsye dhe për shkak të besimit nëse do. Janë 2 investitorë nga Katari që kanë paguar lekët. Se gjithë kjo makineri, e gjithë ky algoritëm, TikToku, Meta, me të dyja Facebook e Instagram. Më shkruani një miku im, ish kryeministri i Rumanisë sot, i kishin nxjerrë atje në Rumani një fotografi të lungomares të mbushur plot me njerëz, a thua se protesta bëhej atje dhe ai ka rezervuar pushimet në Vlorë. Dhe e dinte, kujtonte se gjithë ajo ishte në Vlorë. Ne e dim fare mirë, nuk ka, ju vazhdoni, po këtu nuk ka asnjë dyshim që këtu ka një në kulm sezonit turistik, duhet shpërndar imazhe që Shqipëria nuk ja vlen me bë pushime këtë vit se ka protesta. Po qartë ajo, nuk ka asnjë dyshim. Megjithatë, më vjen shumë keq, po nuk e kam, unë personalisht nuk kam pas atë dyshim që ky që po foli para meje do e drithte. Nga mbështetës i investimit, tani erdhi me qëndrim tjetër. S'është herë e parë. Nuk është herë e parë. Tani sa i përket kësaj marrëveshjes me Polonin. Është një marrëveshje shumë e rëndësishme, ja kemi borxh diasporës shqiptare, kudo që diaspora jeton. Jemi tek vendi 10 antar i Bashkimit Evropian. Dhe 2 vende tjera që janë proces, Greqia dhe Spanja. Dhe këtu përfitoj nga rasti dhe nga nderi i madh që më jep foltoria Kuvendit të Shqipërisë. E dëgjova me vëmendje deklaratën e Ministrisë së Jashtme greke, sa i përket detyrimeve që ka Shqipëria për respektimin e të drejtave të minoritetet, të drejtat pronës. Buron nga kriteret e Kopenhagenit, detyrimi që ka një vend që do të antarësohet në Bashkimin Evropian, që të respektojë minoritetet, plotësisht e drejtë, por nuk pranoj dot që të më thonë që Narta është tokë e një komuniteti pakice kombëtare. Narta është tokë shqiptare, autoktone. Dhe unë e di fare mirë, biles dikur se aty ka pasi komunitet që fliste një dialekt të gjuhës greke, por aq bukur i thoni nartëçe. Edhe si atë dialekt që është nartëçe, pra i zonës. Por siç kemi bashkëjetuar, gjithë jemi lidhur, edhe unë
kështu jemi lidhur me minoritetin grek, jemi martuar, jemi shtuar. Por nuk mund të vish të thua që atje janë vetëm grek. Aty janë shqiptar dhe ka dhe pjesëtar një pakicë greke. Dhe me qenë se qeveria greke shqetësohet për këtë, dhe ne jemi të angazhuar të plotësojmë çdo të drejtë, çdo kërkesë, siç duam t'ja zbatojmë çdo shqiptari. Tani kam dhe unë një kërkesë për qeverinë greke. Po kemi 1 milion shqiptarë që kanë të paktën, që kanë punuar në Greqi për 35 vjet. Secili nga ne. Ca kanë punuar në të zezë, ca kanë punuar në të bardhë, në kuptimin e letrave, të atyre ikave të famshme që i kanë qenë një tmerr, shkonin shqiptarët, pagunin ika për 6 muaj, edhe pse punonin vetëm 3 muaj, se ndryshe s'merrje vizën. Do e paguaj 6 muaj, pavarësisht se pjesht do mblidhe vetëm 3 muaj. Tani na qeverisë greke i kemi hapur ato negociatat, në vitin 2022 filloi procesi, pati një ndërprerje për shkak të një rasti që u përdor politikisht. Tani kanë rifilluar negociatat, grupet e punës duhet rimblidhen dhe unë me zi pres nga Parlamenti grek, sikurse edhe nga Parlamenti i Shqipërisë, që të votojmë edhe marrëveshjen siç e kemi sot me Polonin për njojën e dyfisht të kontributeve shoqërore. Pra, shqiptarët që kanë punuar në Greqi për 35 vjet, qytetarët grek që kanë punuar në Shqipëri për pjesën tjetër, tu njihet kontributi shoqëror për efekt pensioni. Dhe besoj që ja ka Greqia kaq borxh mira, qindra mira qytetarëve shqiptarë që kanë punuar atje për vite me radhë, sepse siç e tha ish ministri i financave të Greqisë para pak ditësh, tha një gjë shumë të bukur, tha. Greqia dha duhet ta di mirë dha se shqiptarët e shpëtuan ekonominë e Greqisë për këto 35 vjet. Faleminderit.